Një ditë para hyrjes në fuqi të masave të reja të Komitetit që menaxhon pandeminë në Shqipëri, epidemiologu Ilir Ali Mehmeti mendon se heqja e maskës në mjediset të jashtme është në koherencë me situatën, ndërsa shtyrja e lëvizjes me një orë është një vendim zhgënjues. Mjeku sugjeron diferencimin e orës policore për qytetarët me atë për bizneset. Do bënte shumë sens që të kishim kufizime për aktivitetet nëse mendohet që aty ka risk, nga njëri krah e të kishim heqjen totale të kufizimit të lirisë së lëvizjes qytetarëve, sepse po të mos ketë aktivitete natën ku do vënë qytetarët. Nga ana tjetër, grumbullime deri në 50 veta janë lejuar në ambientet hapura, kështu që edhe po të ketë grumbullim jashtë sërish dhe ky duket se nuk është problemi epidemiologjik, dhe sa për krahasim mund të marrim për shembull faktin që ndërkohë që Shqipëria, ndërkohë që merreshin këto masa, e kishte incidencën 2 javore për 100 mijë banor rreth 14, Spanja që kishte 140, orarin e kufizimit e ka ora 12 natës, por të paçiftuar me aktivitetet. Incidenca 2 javore shpjegon mjeku, udhëhiqet nga disa bashki të vogla, ndërsa mbyllja e vendit në orën 23 të mbrëmjes penalizon më tepër Tiranën me një situatë më pak problematike. Prandaj Ali Mehmeti mendon se është koha që kufizimet anti-Covid të aplikohen sipas zonave. Ndërhyrjet e shëndetit publik varen shumë nga ambienti, nga terreni, nga popullata që jeton në vendet caktuara dhe stili jetës në qytete dhe fshatra nuk është njësoj dhe në bashkitë të ndryshme nuk është i njëjtë. Si rrjedhoi, një efekt më të madh do ketë diku e një efekt më të vogël diku tjetër. Pra efekti kufizimit të lëvizjes nuk diet pothuajse fare në bashkitë ku na thamë që mund kemi një problematik më të lartë. Ndërkohë që ndjehet shumë përsa i përket jetës sociale, po jo përsa i përket virusit aktualisht në Tiranë. Aktualisht të infektuarit në raport me të testuarit kanë zbritur në 1%, ndërsa të shtruarit në spitale në 45 persona. Vera sipas epidemiologu do të kalojë qetë, por pandemia nuk ka përfunduar. Ende nuk dihet sjellja e varianteve të reja që po qarkullojnë në Europë dhe impakti i turistëve që do të vizitojnë Shqipërinë. Vjeshta sipas Ali Mehmetit do të jetë prova e zjarrit për COVID-19.